Do të flasim në këto momente për situatën në Lindjen e Mesme. Gazetari ynë Artur Bibe ndodhet prej disa ditësh në Izrael. Do ta kem në këto momente në një lidhje direkte. Përshëndetje, Artur. Përshëndetje. Në radhë të parë dua të uroj ditëlindje në emër të stafit të Top News, gëzuar ditëlindje, një ditëlindje e pazakontë kjo e sotmja. Faleminderit. Edhe 100, Artur. Faleminderit, faleminderit. Ishte një surprizë e shkëlqyer. Faleminderit. Prej disa ditësh ke raportuar nga Izraeli, vijon të qëndrosh atje, do doja të më bëje një pasqyrë të situatës. Në këto momente ndodhesh në Safed, nëse unë artikuloj mirë emrin e qytetit. Po. Safed, po. Safed, ndodhemi në Safed, është një nga pikat më të nxehta të përballjes së ditëve të fundit. Çdo ditë 2 ose 3 herë në ditë qindra raketa kalojnë mbi territorin e këtij qyteti. Disa kanë rënë duke goditur dhe banesat. Mbas me është një sistem Iridom, është sistemi mbrojtjes raketore të Izraelit, i cili duket se është mburoja mbrojtëse shpëtimtari i qindra jetëve për gjithë pjesën nga ana djathasmeje, në të cilën ndodhen qindra fshatra, dhjetra qytete të banuara, të cilat kanë qenë objekt sulmi nga Hezbollahu. Situata vazhdon të jetë tensionuar, natyrisht sulmet nuk kanë rreshtur, pavarësisht tentativës së diplomacisë për të gjetur një zgjidhje, ajo ende nuk është gjetur, dhe çdo ditë po bëhemi dëshmitar të përleshjeve, të përballjes mes dy palëve. Gjithashtu po shikojmë edhe një lëvizje të gjitha forcave ushtarake të Izraelit, të cilat po bëjnë manovra e fundit. Pak më parë pam një grup tankesh të cilët po drejtoheshin nga zona e Kufirit, nuk na u lejua të afroheshim aty natyrisht, por ajo çka dije dhe duket e sigurt tashmë më është që nëse nuk jep rezultat diplomacia, atëherë armët duket se do të japin zgjidhjen përfundimtare të konfliktit. Artur, ke lëvizur në disa vende këto ditë? Ku duket situata më e tensionuar? Po kemi nisur në gjithë territorin. Ku është më e tensionuar situata? Ku paraqitet rreziku më i madh për momentin? Më e tensionuar situata duket në zonën e Golanit, aty ku ka edhe mosmarrveshjet janë të hershme dhe tepër të rënda mes palëve. Por edhe në zonën e Veriut, në zonën drejt zonës mesetare do ta quhet, dhe aty ka shumë tension, janë fshatra të tërë të evakuar nga dy anët e Kufirit. Dhe çdo moment nuk lihet jashtë kujdesës dhe sulmet që vinë çdo moment. Për shumë sot gjatorëve të parë të mëngjesit u godit zona e Tel Avivit, pak pas se të niseshin për këtu raketat kaluan mbi Haifa. Nuk ka si zonë të sigur ku mund të thuash që këtu jam i sigur dhe se atje nuk do jemi sigur. Dhe këtu ku jemi ne, në Safet pra, her pas here kalojnë qindra raketa që nuk dihet se çfarë mund të ndodhë çdo moment. Edhe po, në fakt, me thënë vërtet, në detani ndodhemi këtu sepse IDF-i na njoftoi që ka bërë një njoftim për gjithë banorët e zonës nga mesdita dhe mbrapa, të bëjnë kujdes dhe të mos lëvizin nga banesat e tyre ose të jenë pranë vendstrehimeve nga frika e sulmeve. Nëse do të ndodhë një sulm gjatorëve në vazhdim apo jo në këtë zonë, nuk e di, ne do të jemi këtu për të parë nga afër se çfarë do të ndodhë. Do të thotë ideja është kjo që kudo në çdo territor të Izraelit nuk ka siguri. Sa do të qëndrosh aty? Tani do të qëndroj të sa të jetë nevojshme. Do të qëndroj sa të jetë nevojshme, të shohim me gjasa deri të hënën. Nëse do të ketë një arpushim, do të vi më shpejt. Në të kundërtën të shikojmë deri në hëna dhe duke parë. Deri tani Izraeli e ka kundërshtuar arpushimin e propozuar. Çfarë po e ka kundërshtuar Fiori sepse është shumë më qartë. Po, është e qartë dhe arsyeja pse e ka bërë, do të thënë, në çdo marrëveshje me arpushimi që do të firmoset në spalve, Izraeli insiston që të përfshijë edhe kthimin në trojet, në banesat e tyre, të banorve të fshatrave të zonës veriore, në të cilët janë rreth 60.000 banor, të larguar prej muajsh nga banesat e tyre që kur nisi konflikti në Gaza dhe pasaj dhe këtu. Është pra gati një vit, një pjesë, disa muaj pjesa tjetër e këtyre 10 mijëra banorëve të larguar nga sulmet
dhe Hezbollah kryesi, sepse pavarësisht luftimeve që bëshin në zonën e jugut të zonës Gazës, dhe në atë kohë Hezbollah sulmoi disa nga fshatrat e Veriut. Kështu që u bë një situatë jo e sigurt dhe u detyruan me mira banor pra të largohen. Zoti Netanyahu, por edhe Këshilli i Luftës si edhe gjithë politika e Izraelit kanë insistuar për një zgjidhje përfundimtare për sa i përket kthimit të banorëve në shtëpitë e tyre. Është propozuar dhe një lajm nga të paktën siç na kanë thënë burime ekskluzive këtu në Ministrinë e Mbrojtjes së Izraelit, është propozuar dhe një plan tjetër që pritet të bashkangjitet planit të paqes, ku parashikohet një zonë e demilitarizuar në zonën e kufirit të vendit, pikërisht në të dy anët e kufirit, por kryesisht nga zona e Libanit, ku të ketë vetëm prani të forcave policore me armatime të lehta dhe jo ushtri të rregullt. Por duket se kjo nuk është pranuar kollaj nga Hezbollah, pikërisht. Po pikërisht nuk është pranuar sepse Hezbollah nuk ka asnjëherë nuk ka patur synime të qarta paqësorë ndaj Izraelit dhe gjithmonë ka qenë përfshirje nga harta të këtij shteti. Kështu që nëse nuk do të ketë një marrëveshje të ngjashme të këtij karakteri, pra kthimi banorëve të sigurt në banesat e tyre, nuk do të ketë një plan paqe, pavarësisht insistimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Francës apo Britanisë së Madhe.